Mandati i deputetes socialiste Olta Gjaçka nuk shkon në gjykatën kushtetuese. Ex-ministri jashtëm hedh poshtë akuzat se ka përfituar para publike. Mbështetës të opozitës përplasën me policinë dhe sulmojnë me bomba molotov bashkinë e Tiranës. Kërkohet dorëheqja e kryebashkiakut Erjon në Veliaj. Kryeministri Edi Rama, i shoqëruar nga disa ministra, nis një vizitë dy ditore në Francë. Pritet nesër një takim kokë më kokë me presidentin francez Emmanuel Macron. SPAK jep pretendën për laboratorin e drogës në frakull të Fierit. Kërkohet dënimi në total me 93 vite burg për 10 trafikantët e kokainës nga Kolumbi. Përshëndetje të nderuar teleshikues, do të jemi së bashku me lajmet qendrore këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Shohim rreth zhvillimet kryesore të ditës së sotme duke e nisur me një lajm të vetëm pak minutave më parë. Mandati i deputetes së Partisë Socialiste Olta Gjaçka nuk do të shqyrtohet në gjykatën kushtetuese. Shumica sot, pra pak më parë në parlament, ka votuar kundër dërgimit të çështjes në këtë gjykatë. Më herët gjatë ditës, gjatë debatit në parlament, ish-ministre e jashtme hodhi poshtë edhe akuzat e opozitës se ka përfituar para publike. Socialistët votuan kundër dërgimit në gjykatën kushtetuese të mandatit të deputetes Olta Gjaçka. Vetëm 39 deputetë të opozitës mbështetën me votë dërgimin e çështjes së ish-ministres së jashtme në kushtetuese, ndërkohë që 72 deputetë të mazhorancës për të dytën herë dolën në mbrojtje të deputetes socialiste, duke votuar kundër. Ndërkohë që vetë deputetja socialiste Olta Gjaçka sqaroi se nuk e ka shkelur kushtetutën, pasi asnjëherë nuk ka përfituar fonde apo pasuri publike, as ajo dhe as familjarët e saj. Ne nuk kemi përfituar asnjë qindarë nga fondet publike, zero. Asnjë centimetër katror truall shtetror, zero. Asnjë lehtësi procedurale të ndryshme nga gjithë të tjerët, zero. Gjaçka theksoi se vetmja gjë që bashkëshorti i saj ka përfituar është e drejta e përdorimit të plazhit. Vetëm e drejta për tu trajtuar me prioritet për lidhjen e njërës prej 1500 kontratave të përvitshme të qiras për si përfaqen e plazhit për para hotelit. Pra, a lejohet potencialisht kur të kryhet investimi, kur të lidhet kontrata, që mund mos ndodhi kur, të vërë apo mos vërë shezlonët në plazh. Ky është diskutimi sot. Jam e bindur që gjysma e sallës me këtë interpretim ligjor është në papajtueshmëritë të mandatit. Sipas opozitës, ish-ministri i jashtëm ka shkelur kushtetutën e mandatit të saj, duhet të shqyrtohet nga gjykata. Por ditën që ky kuvend, për hatrin tënd edhe të bashortit tënd, investitor strategjik, gris vendimet e gjykatës kushtetuese dhe i hedh në kosh, t'jeni të sigurt që ky nuk është më kuvendi i Republikës Shqipërisë, ky është katundi personal i Edi Ramës, Olsi Ramës, Artan Gaçit dhe Olta Gjaçkës. Në vitin 2022, dy grupimet e Partisë Demokratike akuzuan ish-ministrën Olta Gjaçka se ka shkelur kushtetutën pasi bashkëshorti i saj ka marrë statusin e investitorit strategjik e ka përfituar të drejtën për të shfryzuar plazhin për 30 vite. Parlamenti aso kohë rrëzoi kërkesën dhe demokratët shkuan në gjykatën kushtetuese. Kushtetuesja vendosi që çështja e mandatit të një deputeti duhet të shqyrtohet vetëm nga kjo gjykatë, duke urdhëruar kuvendin të ridërgojë mocionin. Nga sot, Sali Berisha është pjesë e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, nga i cili ishte përjashtuar pasi Washingtoni e shpalli atë person non grata. Grupi i drejtuar nga Gazmend Bardhi ka vendosur të anuloj masat disiplinore edhe për liderin historik, po ashtu dhe për disa deputetë të tjerë të PD-s. Pas më shumë se dy vite i gjysëm, lider historik i demokratëve Sali Berisha kthehet si antar i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Kryetarja e kuvendit, Lindita Nikolla, njoftoi se Sali Berisha, Oer Bilgbashi, Flamur Noka, Tritan Sheu, Albana Vokshi, Edmond Spahu nga sot janë antarë të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Njoftoj se grupi parlamentar i Partisë Demokratike në mbledhjen e tyre të datës 3 prill 2024 kanë vendosur revokimin e të gjitha vendimeve për masat disiplinore të marra nga grupi gjatë kësaj legjislature. Ky njoftim lakonik i kryetares kuvendit Lindita Nikolla i jep fund një debati të ashpër brenda partisë më të madhe të opozitës që nisi në vitin 2021.
Në 19 maj në 2021-shit, lider historik i demokratëve Sali Berisha u shpall non grata nga sekretari amerikan i shtetit Blinken. Dhe në 30 korrikun e atij viti, ambasadori amerikan në Tiranë, Yuri Kim, shkoi në selinë e PD-s për t'i kërkuar lulzim bashës largimin e Berishës, duke përdorur një nga shprehjet më të forta që një diplomat ka përdorur ndonjëherë. It would be an historic irony, but also a tragedy for this country, not just the party, if the party were to eat grass for the sake of one man's personal interests. Do të ishte një ironi historike, por edhe një tragjedi për vendin, jo vetëm për partinë, nëse partia do të hante bar për hir të interesave personal të një njeriu. Në 9 shtatorin e vitit 2021, një ditë para se të fillonte punimet parlamenti, kryetari i PD-s Lulzim Basha vendosi të dëgjojë Shtetet e Bashkuara dhe pezulloi liderin historik të demokratëve nga grupi parlamentar i PD-s. Zoti Berisha nuk do të jetë antar i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Nga 10 shtatori, Sali Berisha nisi betejën për të rikthyer jo thjesht në grupin parlamentar të PD-s, por për të marrë drejtimin e Partisë Demokratike. Sot, pas më shumë se 2 vite gjysmë, Sali Berisha ka mbështetjen e shumicës së deputetëve dhe anëtarëve të Partisë Demokratike, dhe nuk ka dyshime se ai përfaqëson forcën më të madhe politike të opozitës. E vetmja betejë që Sali Berisha nuk ka arritur ende të fitojë brenda PD-s është vula e Partisë Demokratike, fati së cilës do të vendoset në gjykatën e apelit. Bashkia e Tiranës është sulmuar sot me bomba Molotov gjatë protestës së opozitës. Mbështetësit e saj u përplasën edhe me forcat e policisë gjatë tentativës për të hyrë në ambientet e brendshme. Këshilltarët bashkiak të opozitës kërkuan ndërheqjen e veliaj dhe bën thirrje për një mbledhje urgjente të këshillit bashkiak. Qindra mbështetës të opozitës protestuan sërish para bashkisë të Tiranës duke kërkuar dorëheqjen e kryebashkiakut Erjon Veliaj pas arrestimit të disa drejtorve të akuzuar për korrupsion. Por protesta u përshkallëzua pasi protestuesit hodhën molotov tymuese dhe qëlluan me vezë godinën e bashkisë. Ata u përplasën edhe me policinë duke tentuar të çajnë kordonin dhe të hynë në bashki. Pjesë e protestës u bë edhe Argita Maltezi, vajza e ish kryeministrit Sali Berisha, si dhe deputet të tjerë të opozitës. Që në muajin maj të vitit 2021, vjet në prill gjatë kohës fushatës, kemi denoncuar bandën kriminale 5D. Me detaje, me dokumenta të pakontestueshme, dhe kishte plot një vit hajduti që qëndron kryet bashkisë Tiranë që quhet Erjon Veliaj, që të bënte një audit, që të bënte një kontroll, që t'i jepte një përgjigje qytetarëve. Gjatë protestës, antarët e opozitës në këshillin bashkiak tentuan të futen në zyrën e protokollit për të depozituar kërkesën për mbledhjen e këshillit, për të diskutuar akuzat e SPAK për korrupsion, por nuk u lejuan nga forcat e policisë. Ajo derë nuk është hapur as për të zgjedhurit e qytetarës Tiranës, por ne nga këtu nuk do ikim deri ditën, deri momentin që ne dorëzojmë shkresën zyrtarisht në protokoll me një rrugë institucionale. Protesta zgjati rreth 90 minuta dhe me largimin e tubuesve, bashkia sërish nuk i hapi dyert për këshilltarët e opozitës që të depozitonin kërkesën për mbledhje urgjente të këshillit bashkiak. Sërish me justifikime fëminore, sërish në shkeljet pastër të ligjit, se me demek është tyer një xham, këshilltarët e bashkisë nuk lejohen të futen brenda bashkisë. Ata tentuan edhe në anën tjetër të godinës, por u lanë jashtë dyerve. Neve do e vazhdojmë punën tonë, do e vazhdojmë atë detyrë që ne kemi, do e vazhdojmë përfaqësimin tonë, në një mënyrë ose një tjetër, çdo mënyrë do e gjejmë. Kjo shkresë do u shkojë. Edhe policia bashkiake ka frikë, ja dhe ata të përfshirë, kjo është pyetja. Ndërkohë, pas protestës, policia mblodhi prova nga sulmi me molotov në bashkinë e Tiranës. Dhe pas protestës është zhvilluar sot paradite përpara bashkisë Tiranës, ku hodhen edhe bomba molotov, ka reaguar kryebashkiaku Erjon Veliaj. Përmes një videoje të postuar në rrjetet sociale, zoti Veliaj shkruan se është problem kur kërkon të vazhdosh të djegësh për të kompensuar votat e atyre që nuk të mbështesin.
Në bashki punojnë njerëz që nga koha e Kelmendit dhe e Brojkës. Policët gjithashtu kanë qenë dhe do të jenë të shtetit, është shprehur Erjon Veliaj. Ai ka krahasuar skenat e kësaj tenteje me ato të vitit 1997. Në këto momente tregojnë pamjet momentin kur është hedhur bomba Molotov, e cila fatmirësisht është larguar me këmb nga një policë që ndodhej përpara bashkisë, duke shpëtuar jo vetëm veten, por edhe policët e tjerë nga djegja. Me ftesë të presidentit të Francës Emmanuel Macron, kryeministri Edi Rama udhëtoi këtë tente drejt Francës për një vizitë zyrtare dy ditore. Në agjendë janë parashikuar një sër takimesh që kanë në fokus thithjen e investimeve franceze në vendin tonë. Të premten Edi Rama do të pritet nga presidenti Macron në Palatin Elize. Ata do të kenë një deklaratë të përbashkët dhe një takim kokë më kokë. Mes Shqipërisë dhe Francës do të nënshkruhen disa marrëveshje ndërqeveritare dhe memorandume mirë kuptimi. Një vizitë është parashikuar dhe në Station F, inkubatori më i madh në botë i startupeve dhe inovacionit. Në vizitën dy ditore në Paris, kryeministri Edi Rama do të jetë i shoqëruar nga 5 ministra, mes të cilëve i arsimit, turizmit, ekonomisë, pushtetit vendor dhe administratës publike. Dhe për zhvillimet e fundit politike në vend, do të flasim tani me sekretarin për marrëdhëniet me publikun në Partinë Demokratike, Edvin Kulluri. Mirëmbrëma, zoti Kulluri. Mirëmbrëma. Atëherë, një koment të shpejtë lidhur me votimin e pak minutave më parë në parlament. Pra, parlamenti vendosi që mandati i zonjës Gjaçka të mos shkojë në gjykatën kshëtuese. Keni një koment për këtë? Po, s'ka asgjë të re. Dy vendimet e tjera të gjykatës kushtetuese që nuk zbatojnë, njëri për listat e hapura, tjetri për votën e diasporës, janë të mbi logjike dhe politikës. Po, në rastin, to jonë bashkëpunim dhe me rithemelimin, ka në respekt matë. Në kjo të regon që jemi në kritë të rëtërën penale, jo vë në politike. Po nuk prisja që pësejat, kashme. Ndërkohë, zoti Kulluri, një pyetje tjetër lidhet me atë që ndodhi më herët gjatë ditës, pasi zoti Bardhi, Gazmend Bardhi, vendosi që të rikthehej në grupin parlamentar të PD-s, ish-kryeministin Berisha, i shpallur në ngrata nga Shtetet e Bashkuara dhe disa deputetë të tjerë, të cilët ishin përjashtuar më herët nga grupi i PD-s. Si lexoni ju këtë vendim të zotit Bardhi? Çfarë do thotë kjo për opozitën? Zoti Bardhi ka krijuar një traditë politike, një para dy apo pas. Sapo bëri një akt përshëndetur, si që këtë denoncimi për Olsi Ramën, shkon bënë gabim akoma më të rëndë se sajo që bëri të drejtë. Tani, të dalë shkur të vendimet të tua, ke shkuar vetë, ke votuar vetë, dhe që janë qështje të rëndësishme, si që zotit Berisha, pra në grata, dhe qështja e spakut, për të kilën zotit Bardhi qujtë të ishtë ashtë të akorë, sepse për te sa janë bashkë, njëri kërëtarë. Kryetarë, për të dy qështet katelore, është që kam një mëndje, të regon që inkoherenca zotit Bardhi është ekzemplar. Është pa pushëm pirouetat politike që bënë nga javën i javën. Por atë të rrasë prahë kam ishë gënyre, sepse e kam thënë që politika është sport i vështirë, nuk është punë për burokratët si zotit Bardhi. Shtu që nuk kemi që presim nga persona politik, përveç se gjeste apolitike, pa kuptim, kaotike, që nuk përmbajnë as koherencë, as moral, as një vijë logjike për qita. Do t'jemi qartë nga dhe që në politik, nëse nuk kërëm për sushmëri, nuk mund përtojës, nuk mund përzash respekti në opinion publik. Njërës se shkenin me të të kërëmë dhe ato tjera që kam për vetë, pa dhe nësi shkëgjim, pa dhe në shfarët, sepse unë dhe mi kuptoja që nësë ishte e bashkuat Amerikës e heqen stafën në gratë të zërë Berisha, pa tjetë që kjo që është do njëri diskutim në njëri shikim. Par nuk duhet të ndosën në kushtet kur zoti Berisha është ende në gratë, thonë ju? Unë besoj dhe gjallë im 7 vjeqë kam të që ka të saparime në të jetë. Nuk mund bështë të duash me ajvote për me interesin publik. Nuk mund bështë të duash e sferën private se në gjykojnë njerëzia. Jo më politikë që është niveli më i lartë i aktivitetit publik njeri ju. Dhe që
Ndërkohë sot ka zhvilluar një mbledhje, grupi politik për reformën zgjedhore, është bërë një plan pune i cili pritet të konkretizohet në ditët e ardhshme, por me sa duket çështja e listave të hapura, për cilën ju keni ngulur vazhdimisht, nuk është ende, le të themi, në plan të parë. Ju si e shikoni këtë sjellje? Kam përshtypjen që opozita që është në komision ka më shumë le të themi këngulje për koalicionet edhe për për çështje që mbledhen drejt për drejtë me hapjen e listave. Pa e do të një gjithë që ka një grup deputetët në opozit që i përkasin në grupit të urrëties ndaj votës. Ta njerëz nuk duan votuar, nuk kanë asnjë lidhje me votën, nuk duan të nështrojnë gjykimit të elektoratit, janë frikacak politik, dhe janë mësuar me parit një ha muqa për muqa, me mandatin qyri nga sikla, nga kryetari i partisë. Kështu janë për deputet në vitin 2013, kështu janë për deputet në vitin 2009, kështu janë për deputet në vitin 2017, kështu janë për deputet në vitin 2021. Prapë nuk çuditem, sepse i kam thënë gjithë prej vitesh. Pra, kjo kategori politike është ajo kategori që po e mban opozitën, po themi në to kota tuta, sepse nuk po e kuptojnë dot që prej 33 vitesh që Partia Demokratike është krijuar si një parti e lirisë së zgjedhjes. Polit në politikë, në ekonomi dhe në shumë sfera të jetës publike. Nuk mund të ti të shkosh elektorat të djathtë, që janë për individin e lirë, që janë për zgjedhjen e lirë, që janë për konsciencën e lirë politike, për konsciencën e besimit, dhe t'i shkosh me parime krejtë kundërta të cilat kanë ushqyer një sistem gjysmë autokratik, si ky sotshmi ku tre kategorë të partive vendosin lista deputetëve dhe kuvendin e Shqipërisë. Dhe pse jemi në këtë pikë në kuvendin e Shqipërisë? Sepse ky kuvend është zgjatimi i tre kategorëtarëve, nuk është kuvend që përfaqëson suverenitetin e lirë të popullit shqiptar. Vazhdojnë këmbullin në marrëzi, në çmenduri, edhe kundër vendimit gjykatës kushtetuese që është shprehur hapur për heqjen e herës dhe për hapjen e listave. Që është e mbështetur në Republikën, në Kushtetutën e Republikës Shqipërisë këtë vendim gjykatës kushtetuese. E dyta, të gjitha sondazhet tregojnë shumica e shqiptarëve duan listat e hapura. Kjo nuk është çështje e Partisë Demokratike e Gruzinë bashkë apo të kulturit. Është çështje parlamentare. Por këta prapë mund të gjejnë pastaj. Dhe natyrisht që majoranca nuk e do listat e hapura, sepse o janë subjekte të zbakut, o janë kanë prautuar nga i dhomë 313-a, dhe natyrisht që nuk duan përballen deputetë Ramës me shqiptare. Po ato marrin ai vota sa do marrin për shkak të sivjes për socialiste. Ta tjerë shihen gjithë kanë hyrë me shpatullë dhe Sali Berisha duan të bëhet deputet. Edhe Gazbandi, dhe çdo deputet që ka ikur nga PD-ja zyrtare kundër vendimit që ka marrë vetë Sali Berisha, di pse? Se e kanë thënë vetë. Sali Berisha sot ka më shumë vota se PD-ja zyrtare, kaq më nuk kanë asnjë moral, asnjë vizion politik, asnjë të vërtet politik atëherë. Mirë, zotë Kullore, shumë, zotë Kullore, se në mbare dhe koha. I bëjnë dëmë vëndit landi, po? I bëjnë dëmë kryetarve, i bëjnë dëmë interesit publik. Duhet të presim atërët, shikëm qëra do të ndodhi me grupin politik dhe me reformën zgjedhore. Faleminderit, zotë Kullore. Faleminderit, juve. Ecë më tej. Prokurorët e Spakut morën në pyetje sot nënën e Monika Kryemadhit. Ajo është pyetur në kuadër të hetimeve për pasurinë e deputetes së Partisë së Lirisë. Fatime Kryemadhi hodhi poshtë akuzën ndaj vajzës së saj, ndërsa ironizoi prokurorinë e posaçme. E oma e Monika Kryemadhit u mor në pyetje për hetim pasuror që Spak po bën ndaj deputetes së Partisë së Lirisë. Pas daljes nga prokuroria e posaçme, ajo i quajti veprimet e prokurorisë të motivuara politikisht. Unë jam mamaja Monikës, se ju prandaj e keni ardhur këtu. Jam krenar për vajzën që kam, edhe se më hoj edhe sikur par lesësi, e di pse është kjo punë gjithë, që kur filloj të meret me djekësat ajo, por që eshin i blesh shpisme, unë si isha pa shpi, unë kam punu gjithë jetën, unë qërte, po për pronën ti me qarë me shpinë që kam. Unë s'kam qënë pa punë, se më këshin zirë po me një pension 160.000, pas këm blesh shpi unë. Fatime Kryemadhi tha se ka ndihmuar financiarisht Monikën. Po mirë, që ka celular, ka në gjithë, dhe qanë, asë kam bëtë tendera, asë kam bëtë djekësa, asë kam 5D, asë 7D, jo, asë njëna, dhe s'kam se të pytëm, sepse ato i kam bëllu unë, unë kam palatin që jam bëtë, me shmem për shpëzimet e mija, që kam palatin, këtë toka që më ka lamburin, që kemi punë në bashkë. Po normal, pëse për fmit i kam, pëse për këj kam lekët, për këj kam, ja shko një shifë, një keni gjitha me bankë, zdo gjithë Një javë më parë, gjykata e lartë la në fuqi sekuestrën e celularit të deputetes Monika Kryemadhi.
Kryebashkiaku i Tropojës Rexh Byberi është thirrur sot nga SPAK dhe është marrë në pyetje për afro një orë. Nuk dihet ende se çfarë dëshmoi konkretisht drejtuesi i lartë vendor, por ai mohoi më pas që të kishte folur mbi marrëdhëniet me ish zyrtarin e lartë të FBI-së Charles McGonigal, i dënuar në SBA. Për këtë të fundit të shpallur nga Bashkia e Tropojës qytetar Nderi, Byberi tha se e kishte pritur si mik dhe se ndiej krenar që Tropoja pret miq dhe i respekton ata. Procesi për laboratorin e drogës në frakull të Fierit po shkon drejt fundit. Në pretencën edhe në sot, SPAK-u kërkoi dënimi me 93 vite burg në total për 10 personat arrestuar, të cilët përfitojnë nga gjykimi i shkurtuar. Prokuroria kundër korrupsionit dhe krimit organizuar ka kërkuar 93 vite burg për 10 të pandehurit që ranë në pranga në laboratorin e drogës në frakull të Fierit në posedim të familjes Çervanaku. Për Viktor Çervanakun, ish kryetarin e komunës së Frakullës, SPA kërkon dënimin me 16 vite burg. Për vëllain e tij, Zenel Çervanaku, prokuroria kërkon 15 vite, por që të dy do të përfitojnë nga gjykimi i shkurtuar. Djali i tij, Delinson Çervanaku, së bashku me Klajdi Kodrën e Nikolin Gjolenën, ky fundit i dyshuar si koka e grupit kriminal, duhet të vuajë dënimin më të rënd sipas prokurorisë, e cila kërkon 18 vite heqje lirie. Ndërkohë pjesë organizatës kriminale sipas organit hetimor ishte edhe e fejuara e Delinson Çervanakut, Enxhi Ferhati, e cila sipas SPAK meriton të dënohet me 8 vite burg. Të gjithë ata akuzohen për trafik narkotikësh, grup kriminal dhe armbajtje pa leje. Sipas SPAK, këta persona janë përgjegjës për trafikimin e 485 kg kokainë të fshehur në plejë kimik të ardhur nga Kolumbia. Armando Ndreca, vëllai i deputetit të Partisë Socialiste Eduard Ndreca, është ndaluar nga policia e Lezhës pas një operacioni antidrog. Agentët zbuluan një stan në pyjet e fshatit Kashnjet që ishte kthyer në një fermë kanabisi. Për pasojë arrestuan në flagrancë Armel Nikdukaj dhe Elvis Shpellzaj, ndërsa u ndalua vëllai i deputetit. Ata të tre dyshohet se janë përfshirë në këtë veprimtari kriminale. Rreth 3000 bim kanabisi, 50 llamba, pajisje ventilimi dhe sende të tjera u sekuestruan gjatë operacionit të policisë. Më tej nga kontrollet në banesat e dy të arrestuarve, policia gjeti edhe 3 armë të ftohta dhe një maskë. Dhe përdorimi i drogave të llojeve të ndryshme nga nxënësit mbetet ende një shqetësim madhor. Për këtë arsye, ministri i Brendshëm Balla ka paralajmëruar vendosjen e kamerave pranë shkollave për të parandaluar shpërndarjen e lëndëve narkotike. Kur kanë kaluar 200 ditë nga aplikimi i paketës së sigurisë në shkolla, ministri i Brendshëm Tauland Balla thotë se efekti ka qenë pozitiv, por shqetësim mbetet ende përdorimi i substancave narkotike nga të rinjt. Janë mbi 1100 shpërndarës lëndësh narkotike të ndaluar nga policia e shtetit. Kur nisëm paketën e sigurisë në shkolla, objektivi kryesor ose shtysa kryesore lidhej pikës pari me përdorimin e lëndëve narkotike tek të miturit. Në shtator të vitit kaluar, një prej atyre shqetësimeve të mia ishte për shembull përdorimi nga ana e të rinjve e oksidit azotit, të cilët duke si kur frynin të lumbacët, po në fakt ishin të lumbacët që frynin të rinjt. Ministri Balla nënvizon edhe rëndësinë e ashpërsimit të kodit rrugor për shkeljet e mundshme që ndodhin brenda perimetrit të sigurisë në shkolla. Qasja jonë është të rrisim penalitetet që lidhen me parashikimit e kodit rrugor brenda perimetrit të sigurisë në shkolla. Kur një shkelje rrugore ndodh brenda një perimetri të sigurisë shkolla, shkelësi nuk mund të ndërshkohet një lloj sikur ndodh diku gjatë. Do të jetë një penalitet të paktën dyfishë më i lartë. Për të garantuar sigurinë, Tauland Balla tha se do të duhet që të gjitha shkollat të pajisen me kamera. 17 vjeçari i plagosur me armë mbrëmjen e djeshme në Shkodër ndodhet në spital jashtë rrezikut për jetën. Ndërkohë policia identifikoi autorin e krimit dhe shpalli atë në kërkim. Detajet e reja kanë dalë në dritë nga plagosja një 17 vjeçari një natë më parë në njësinë administrative Bërdic në Shkodër.
Adoleshenti ka marrë vetëm një plumb dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Burime policore bëjnë me dije se ngjarja ka ndodhur në sytë e prindërve të 17 vjeçarit. Gjithçka ndodhi për shkak të një konflikti mes dy familjeve për motive të dobta. Autori dyshuar i plagosjes, Gendushku, i cili është dhëndri i familjes me të cilën lindi konflikti, ka nisur një debat me babain e të plagosurit. Ky i fundit ka dalë me një kaçavid në dorë dhe në ato momente dyshohet se Gendushku ka qelluar me pistolet djalin 17 vjeçar duke e lënë të plagosur. Dëshmitarë të ngjarjes kanë qenë si nëna dhe babai, të cilët kanë dhënë edhe dëshminë e tyre në polici. Policia siguroi edhe prova të krimit në vendin e ngjarjes, ndërsa shpalli në kërkim autorin e dyshuar. OSBE i bëri thirrje Prishtinës dhe Beogradit të zbatojnë marrëveshjet e arritura në Bruksel. Apeli është bërë në Prishtinë nga Jan Borg, vendi të cilit Malta mban dhe presidencën e radhës së OSBE-s. Shefi i OSBE-s, Jan Borg, ka vizituar Kosovën ku u prit nga presidentja Vjosa Osmani. Gjatë një konference për shtyp, Borg kërkoi përparim në procesin e dialogut. Ne diskutuam gjithashtu për potencialin e dialogut Beograd-Prishtinë të lehtësuar nga BE-ja për të kontribuar në sigurinë dhe stabilitetin e të gjithë rajonit. Riangazhimi për dialog dhe vazhdimi i zbatimit të marrëveshjeve të arritura është thelbësore për të ruajtur progresin. OSBE-ja është e gatshme të mbështetë këto përpjekje. I pyetur nëse Serbia po e shkel marrëveshjen e Brukselit me kundërshtimin e anëtarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës, shefi i OSBE-s refuzoi të jepte një përgjigje. Këshilli i Evropës ka rregullat e veta dhe kur do të vijë aplikimi, pra javën e ardhshme, dhe më pas në maj, përpara Këshillit të Ministrave në mënyrë demokratike, Këshilli do të marrë vendimet e tij, ku secili anëtar në thelb do të votojë ashtu siç dëshiron të shprehë qëndrimin e tij. Pra, pa hyrë se kush i respekton apo jo marrëveshjet, Këshilli i Evropës ka rregullat e veta dhe do të merret një vendim, e më pas ne e marrim situatën në dorë. Nuk ka shumë kohë për të pritur, është afër dhe së shpejti do të dim se si vendos Këshilli i Evropës. Kryesuesi i OSBE-s ka bërë thirrje që procesi votimit për shkarkimin e kryetarëve në veri të jetë i drejtë. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet tona qendrore. Faleminderit dhe Emrut Takofshi.